A lejohet shijimi i ushqimit gjatë ditëve të Ramazanit nga një grua që agjeron? Ajo lejohet që ta provojë ushqimin në rast nevoje, po që se ka nevojë ushqimi për shtim kripe apo ndonjë melmese tjetër, por menjëherë duhet ta pështyj atë që e shijon. Një grua që ka agjeruar gjithmonë, por nuk i ka kompenzuar apo shlyer ditët e Ramazanit që nuk ka agjeruar për shkak të menstruacioneve, lehonisë, disa prej grave i arrin muaji i Ramazanit të dytë, por ato nuk kanë shlyer agjerimin e ditëve nga Ramazani i parë. Çfarë duhet të bëjnë? Detyrë e domosdoshme është që ajo të pendohet tek Allahu xhaleshanuhu për këtë punë që ka bërë, sepse nuk lejohet kurrësi që kompenzimi i ditëve të Ramazanit të vonohet pa ndonjë shkak shumë të fortë apo arsye të fortë derisa të vijë Ramazani i dytë. Aisha radhiyallahu anha ka thënë: "Kisha për të kompenzuar nga Ramazani agjerimin, por nuk munda ta kompenzoja atë vetëm se në muajin Shaban." Ky është një argument që nuk duhet të vonuar pas muajit Shaban që të agjerohet ato ditë të cilat janë të për kompenzim. Nëse një grua shtatzën shet gjak disa ditë para lindjes, a duhet që ta lër agjerimin dhe namazin për këtë shkak? Nëse gruaja shtatzën sheh gjak 1 apo 2 ditë para lindjes dhe ndjen gjithashtu edhe dhimbjet e lindjes, atëherë ai gjak është i lehonisë dhe ajo duhet ta lërë agjerimin dhe namazin për shkak të tij. Mirpo, nëse ky gjak nuk shoqërohet me dhimbjet e lindjes, atëherë ai gjak është çrregullim që nuk e ndalon atë nga agjerimi dhe namazi. Një grua që ka lindur fëmijën e saj në fillim të Ramazanit, pa mundur të agjeroj atë, pastaj nga frika e dobësimit të qumshtit, nuk mund ta kompensonte. Pa ardhur Ramazani tjetër, ajo prap mbeti shtatzën dhe kështu i kishin mbetur 2 Ramazane pa agjeruar. Në këtë rast, çfarë të bëjmë me Ramazanin e parë që e ka arritur i dyti? A i lejohet që të paguaj me të holla agjerimin e parë, apo si t'ja bëj? Femra në rastin e tillë obligohet me agjerim e jo me kompenzim në ushqim, të holla ose format e tjera. Ajo agjeron Ramazanin e parë edhe pas kalimit të Ramazanit të dytë. Kjo ndodh për shkak se ajo nuk ka mundur ta agjerojë Ramazanin e parë gjatë tërë vitit për shkaqe të arsye të ndryshme të cilat mund të paraqiten. Në rastin e fjalë, ndoshta ajo nuk do të ketë të vështirë të agjerojë Ramazanin e kaluar gjatë ditëve të dimrit, pasi dita është më e shkurtë dhe kjo nuk do të ndikonte negativisht tek shëndeti i saj, por as tek paksimi i qumshtit të foshnjës. Përgjithsisht, gratë duhen të jenë të kujdesshme maksimalisht që ditët e pa agjeruara të Ramazanit të kompenzojnë brenda vitit pa arritur akoma Ramazani tjetër. Por nëse ndodh që për arsye të pranuara të mos ketë mundësi kompenzimin e tillë, atëherë nuk ka problem t'i plotësoj pas Ramazanit të dytë. Menstruacionet dhe gjakderdhja pas lindjes, si duhet të veprojë gruaja në këtë rast? Nëse një grua ka menstruacione ose përjeton gjakderdhje pas lindjes gjatë agjerimit, ajo duhet ta ndërpres agjerimin dhe të kompenzojë ditët e humbura pas Ramazanit. Edhe nëse sheh gjak vetëm pak minuta para perëndimit të diellit. Aisha radhiyallahu anha tha: "Ne e përjetonim këtë dhe na urdhërua të kompenzonim agjerimet, por nuk na urdhërua të kompenzonim namazet." A mundet mos të agjeroj Ramazanin, gruaja shtatzën dhe ajo grua që ushqen fëmijën me gjy? Gratë shtatzën edhe ato që ushqejnë me gjy lejohet të ndërpresin agjerimin gjatë Ramazanit nëse nuk kanë frikë se agjerimi do t'u shkaktojë dëm ose vështirësi të pazakonta, ose nëse mjeku i tyre i këshillon të ndërpresin agjerimin. Në këtë rast, ato mund të ndërpresin agjerimin dhe u kërkohet vetëm të kompenzojnë ditët e humbura më vonë. Nëse cikli menstrual zgjat midis 7 dhe 8 ditëve, ndonjëherë në ditën e 7 shet gjak dhe nuk sheh përfundimin e ciklit menstrual, cili është vendimi në lidhje me namazin, agjerimin? Mos u nxitoni derisa të shihni rrjedhën e bardhë
që gratë e njohin, e cila është shenjë e pastërtisë. Ndërprerja e gjakderdhjes nuk është pastërti, përkundrazi pastërtia tregon duke parë shenjet e pastërtisë dhe kalimin e ciklit të zakonshëm. Cili është vendimi për gjakun që del jashtë periudhës menstruale dhe vazhdon për 1 ose 2 ditë? A duhet të falet dhe të agjeroj gruaja gjatë asaj kohe, apo t'i kompenzoj ditët e humbura? Ky gjak shtesë konsiderohet gjakderdhje nga mitra dhe nuk llogaritet si pjesë e ciklit të rregullt menstrual. Një grua që e njeh ciklin e saj duhet të përmbahet nga namazi, agjerimi, prekja e Kuranit dhe marrëdhëniet seksuale gjatë ciklit të saj të rregullt. Pasi të mbaroj cikli dhe të kryejnë gusl, pastërtinë, domethënë rituale, ajo konsiderohet e pastërt. Nëse sheh gjak, rrjedhje të verdhë ose rrjedhje kafe, ajo konsiderohet istihada, gjakderdhje jo menstruacione dhe nuk e pengon ata nga namazi, agjerimi apo marrëdhëniet seksuale. Nëse një grua që ka lindur pastrohet para 40 ditësh, a duhet të agjeroj dhe të falet, apo jo? Dhe nëse i vinë menstruacionet pas kësaj, a duhet ta ndërpres agjerimin? E nëse pastrohet për herë të dytë, a duhet të agjeroj dhe të falet? Nëse një grua me gjakderdhje pas lindjes pastrohet para se të përfundojë 40 ditët, ajo duhet të bëjë gusl, të falet, të agjerojë Ramazanin. Nëse gjakderdhja i rikthehet asaj brenda 40 ditëve, ajo duhet të ndalojë të falurit e namazit e agjerimit. Ajo mbetet në të njëjtën gjendje si një grua me gjakderdhje pas lindjes derisa të pastrohet ose të plotësoj 40 ditët. Nëse ajo pastrohet para 40 ditëve ose në fund të 40 ditëve, ajo bën gusl, fal namaz dhe agjeron.